Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë informative të televizionit kombëtar Klan News. Do të nisim menjëherë me zhvillimet në kuvendin e Shqipërisë, pasi sot pritet që të konstituohet grupi i punës mes majorancës dhe opozitës për ligjet që kërkojnë një shumicë të cilësuar, një grup pune i cili do të ngrihet brenda Komisionit të Ligjeve të Kuvendit. Kolegu Enkel Xhangoli po ndjek nga afër mbledhjen që pritet të nisë pas pak, në fakt në sallën e Komisionit të Ligjeve. Na përcjell tani më tepër Holsi. Enkel, të përshëndes, çfarë pritet nga kjo mbledhje e parë e këtij grupi pune? Përshëndetje Lefton. Në fakt sot mbledhet për herë të parë grupi i punës në Komisionin e Ligjeve, në fakt një grup pune i cili edhe për vetë faktin se është një grup pune në Komisionin e Ligjeve ka patur edhe le të themi deri diku probleme edhe për emrin, sepse shpeshherë është quajtur nën komision mekanizëm ligjor, por edhe një grup dialogu mes Partisë Socialiste dhe opozitës apo Partisë Demokratike. Në fakt në mbledhjen e parë që zhvillohet ditën e sotme, pak minuta më vonë do të kemi edhe fillimin e kësaj mbledhje, pasi në këto momente sapo është futur edhe Damian Gjiknuri, një nga anëtarët e këtij grupi pune në Komisionin e Ligjeve. Duhet të theksuar se në fakt ky grup pune përbëhet nga 6 anëtarë, 3 të opozitës edhe 3 nga majoranca, dhe pse fillimisht u diskutua që mund të ishin 4 anëtarë, 2 nga opozita dhe 2 nga majoranca, por me ndryshimet e fundit dhe në dakordësin finale që pati mes grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe ati të Partisë Socialiste, u vendos që të ketë nga 3 anëtarë që rjedhin nga Komisioni i Ligjeve. Në fakt, partia ose opozita më saktë do të ketë Oert Bylykbashin anëtar, Erisa Gjigjon anëtare e cila vjen nga partia e Tiris, por ashtu në fakt opozita apo partia demokratike la dhe një vend bosh apo vakant që të jepte mundësi deputetëve të Partisë Demokratike që drejtohen nga zoti Basha për të qenë pjesë e këtij grupi pune në Komisionin e Ligjeve, por diçka e tillë është refuzuar nga ana e Bashës, dhe për këtë arsye ky vend do të zihet nga dhurata çupi, e cila do të plotësojë le të themi treshen e anëtarëve të opozitës në këtë grup pune në Komisionin e Ligjeve. Ndërkohë nga Partia Socialiste do të jetë anëtar Damian Gjiknuri, Klotilda Bushka dhe Toni Gogu. Në këtë mekanizëm ligjor do të ketë diskutime ku palët duhet të gjejnë konsensusin për ato ligje të cilat kërkojnë 3/5 të votave, 84 të votave, apo ato ligje që ndryshe mund të quajmë edhe ato që kërkojnë shumicë të cilësuar votash në parlament. Pra, ligjet para se të shkojnë në parlament që kërkojnë këtë lloj votash do të diskutohen së pari në këtë grup pune në Komisionin e Ligjeve, dhe pasi të jetë arritur konsensusi mes opozitës dhe majorancës, atëherë do i kalohet parlamentit për të patur një votim. Por gjithashtu në fakt në këtë Komisionin e Ligjeve do të ketë diskutime edhe për sa i përket reformës zgjedhore, ku në fakt palët mund të paraqesin propozimet e tyre lidhur me ata çka ata mendojnë se duhet të plotësohen në kodin zgjedhor apo ndryshime të tjera që palët politike mund të kenë për sa i përket reformës zgjedhore, tashmë që ka përfunduar edhe afati i komisionit të bipartizan për reformën zgjedhore. Në fakt ka patur akuza të forta nga opozita apo nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike si një komision i cili dështoi në punën e tij për 2 vite, dhe për këtë arsye pritet që ato propozime që nuk u bën përgjatë këtyre 2 viteve apo ato propozime që nuk u bën nga ana e opozitës për shkak edhe të përçarjes që ka patur gjatë kësaj kohe mund të bëhen në këtë grup pune, dhe më pas do të ketë diskutime mes opozitës dhe majorancës, dhe në rast sigurisht që nëse gjejnë konsensusin midis tyre mund të ketë kalim të tyre në parlament. Por sot është mbledhja e parë ku pritet vetëm konstituimi i këtij komisioni, i këtij grupi pune, por gjithashtu duhet parë nëse do të ketë diskutime të tjera që mund të futen gjatë në rendin e ditës, gjatë diskutimeve që mund të ketë ditën e sotme në këtë grup pune. Enkela, mund të themi paraprakisht se çështja e reformës zgjedhore pritet të jetë kryesorja në këtë grup pune, pasi po të shohësh nga përbërja është Damian Gjiknuri nga njëra anë dhe Oert Bylykbashi nga pala tjetër. Duket se reforma zgjedhore do të zëjë një vend të veçantë në punën e këtij grupi diskutimi, dialogu, grupi pune, ta quajmë sipas termave të përdorur nga të dyja palët.
Sigurisht që reforma zgjedhore është në fokusin e të dyja palëve, pavarësisht se edhe vetë zoti Gjiknuri ka qenë bashkëkryetar i një komisioni, pra i komisionin bipartizan për reformën zgjedhore, pavarësisht se në të paktën qoftë nga majoranca por dhe nga opozita është cilësuar si një komision i cili nuk pati një produkt që pritej të kishte për sa i përket reformës zgjedhore apo plotësimit të kuadrit ligjor të kodit zgjedhor. Dhe për këtë arsye duket se ky grup pune në Komisionin e Ligjeve do të shërbejë sigurisht edhe për sa i përket atyre propozimeve të bëra nga palët politike për reformën zgjedhore dhe sigurisht siç e thatë edhe ju Damian Gjiknuri, i cili në fakt është një nga le të themi figurat kryesore të opozitës që është marrë me çështjen e reformës zgjedhore, por nga ana tjetër edhe zoti të socialistëve që është marrë me reformën zgjedhore, por gjithashtu nga ana tjetër kemi edhe zotin Oer Bylykbashi, i cili gjithashtu e njeh çështjen, mjaft mirë çështjen e reformës zgjedhore dhe për sa i përket këtyre ndryshimeve mund të bëhen nëpërmjet këtyre nëpërmjet këtij grupi pune dhe sigurisht mes diskutimeve që mund të ketë zoti Oer Bylykbashi, Damian Gjiknuri, por sigurisht duke mbështetur edhe nga anëtarët e tjerë. Por kjo mbetet për të parë, por duket të paktën grupi parlamentar i Partisë Demokratike, reforma zgjedhore është në fokusin e tyre, duke parë dhe deklaratat e vazhdueshme për dështimin e Komisionit Bipartizan të Reformës Zgjedhore. Dhe e shikojnë këtë grup pune si një mjet i cili mund të shërbejë për të bërë ato propozime që nuk mundu të bënin gjatë kohës kur bashkëkryetari i Komisionit Bipartizan për Reformën Zgjedhore ka qenë zoti Enkelejt Alibeja. Në fakt duhet thënë që në vendi vakant që la opozita ishte një mundësi e mirë për që zoti Alibeja të ishte përsëri pjesë e këtij grupimi në Komisionin e Ligjeve, por diçka e tillë u refuzua. Dhe duket se propozimet që mund të bëhen për reformën zgjedhore do të diskutohen mes zotit Gjiknuri dhe zotit Oer Bylykbashi, sigurisht me kontributin e anëtarëve të tjerë të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, por siç e theksova, ky është një grup pune dhe grup dialogu ku në fakt është nevojshme që të arrijet konsensusi nga të dyja palët për të çuar përpara propozimet që mund të vinë nga palët politike. Por gjithashtu dhe amnistia penale e cila ka mbetur pezull në parlament mund të zër vend të diskutimet dhe ky grupi pune në Komisionin e Ligjeve ku palët duhet të gjejnë konsensusin mes tyre dhe më pas të ja përcjellin atë parlamentit ku do të mund të ketë diskutime të ndryshme, por që të paktën është e sigurt në momentin që ky grup pune ja përcjell parlamentit është e sigurt konsensusi dhe votat në parlament, ku duket se të dyja palët do të japin votat pas diskutimeve që mund të kenë në këtë grup pune. Shkurtimisht në fund, duket sikur me këtë grup pune paragjykojnë ligjet e tjera pasi përveç atyre që nuk kërkojnë 3/5 pra një shumicë të cilësuar, ato asgjë diskutohen, asgjë negociohen, thjesht kalojnë me forcën e kartonit majorancës. Kjo ka qenë sigurisht një nga debatet e më të forta të opozitës dhe majorancës në parlament, në këtë kemi parë edhe gjatë kohës kur opozita ka qenë në aksion, ku seancat parlamentare zhvilloheshin në pak minuta, ku në 4 minuta kaloi buxheti i shtetit, pra kjo ka qenë sigurisht betet e pandryshuar pasi majoranca ka forcën e kartonave dhe numrin e mandateve më të madh, por nga ana tjetër opozita ka kërkuar vazhdimisht diskutime dhe debat për ligjet, por që në finale majoranca ka numrin e kartonave dhe i ka kaluar ato ligje. Dhe duket se ato ligje të cilat mund të kalojnë me votim të thjeshtë mbeten përsëri le të themi pikë debati mes opozitës dhe majorancës, pasi në finale sigurisht do të jenë kartonat ata që do të vendosin, por për sa i përket paktën atyre ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar votash, më shumë kjo gjë do të ndihmojë majorancën sesa opozitën, pasi majoranca do të ketë nevojë për votat e opozitës, ndërkohë që do të presim nëse ose do të shikojmë në seancat e ardhshme nëse majoranca do të ketë reflektim dhe për ato ligje të cilat kërkojnë shumicë të thjesht votash, ku nëse do të marrë parasysh diskutimet apo propozimet edhe të opozitës për ato ligje, apo do të përdori edhe në të ardhmen forcën e kartonave siç ne kemi parë qoftë më përpara, por edhe gjatë kohës kur opozita ishte në aksion. Faleminderit, mbetat për tu parë, do të shohim dhe do ndjekim më vonë se çfarë do të ndodhë në këtë grup pune të formuar brenda Komisionit Ligjeve. Ishte drejt për drejt kolegu Enkel Xhangoli.